Dëmët e shkaktuara në bugjetin e shtetit për shkakt të veprimeve të palishme, mos veprimit, shpërdorimit të detyres, apo aferave korruptive, do të duhet i paguen nga gjepi i tyre zyrtarët që i kanë shkaktuar këto dëme. Kështu parashikon një projekt ligji depozituar në kuvent më 8. 2022, të të shkur 2022 nga deputete i qarku të vlorës Bujar Leskaj. Kontrolli i lartë i shtetit dhe njësia auditimit të brendshëm konstatojnë gjdo vit dëm ekonomik të ardurat të munguara, dhe kishme në të pasurive publike me kosto 100 milion euro, dëmi cili nuk rekuperohet pasi një kompetencë të tjile ka vetëm gjukata, një procedur shë zgjat me vite dhe madi me dekada. Nisma Ligjore synon pikërisht të adresoj këtë fenomen, duke ju ngarkuar faturën e ekthimit të parave në bugjetin e shtetit, drejt për drejt zyrtarve që kanë shkaktuar dëmin ekonomik. Neni 4 i projekt ligjit parashikon që gjdo punonjës publik, i cili gjatë punës ose jersë saj, me dashje ose nga pakujdesia, i shkakton një dëm pasurur interesave të subjektit publik, është i detyruar të shpërblej dëmin e shkaktuar. Neni 13 i ligjit parashikon që përgjësis financiare të mos i shpëtojnë as i shzyrtaret, pra funksionar të larguar nga detyra, edhe kur dëmi financiari shkaktuar për i tyres bulohet pas largimit nga detyra. Për e kliqi për jashtun nga përgjësia financiare, vetëm gjyqtar dhe prokurorët. Baza kryesore për përcaktimin e dëmit financiar janë raportet e kontrolit të lartë të shtetit. Përgjësia financiare vendoset edhe në bas të vendimeve të gjykatave të formës të prerë, raporteve të strukturave të finansës, auditimit të brendshëm dhe gjdo informacionin zyrtar që vërteton shkaktimin e një dëmi pasuron dhe i subjektit me qënë se nisma ligjore nuk është propozuar nga qeveria, betet për të parë qëndrimi i majorancës për këtë projekt ligjë.